Protestat ndaj Lulzim Bashës janë zhvendosur tani prej selisë së Partisë Demokratike në takimet që ai zhvillon në bazë. Anëtarë të Partisë Demokratike ishin mbledhur këtë të martë jashtë një lokali në kryeqytet në pritje të takimit që Basha kishte me gratë. Të rinjtë pritën me vezë të hedhura në drejtim të makinës, ndërsa gratë me kërkesën për të larguar nga Partia Demokratike. Brenda lokalit, Basha vlerësoi rolin e grave, ndërsa theksoi se keqeverisja po bën që të rinjtë të largohen. Kemi ardhur këtu për shkak të një qeverie e cila pushtetin e merr dhe e mban me një grush njerëzish, e ndan me një grush njerëzish, punon për një grush njerëzish. Pasojat i vuajnë të gjithë, i vuajnë në veçanti zonjat e gratë. Jemi një vend që siç e tregon skandali koncesioneve dhe inceneratorëve, pas ka qindra milion euro për dhënë 3-4 vetave. Po nëse këto qindra milion euro përdoren për një skem të ri, le të themi të pensionimit parakoshëm të arsimtarëve me qëllim që të hapin rrugën për punësimin e rinisë apo të tjera masa për të forcuar shëndetësinë. Pavarësisht se në hyrje Basha u bëri thirrje protestuesve që t'i bashkohen, për të dalë ai zgjodhi një tjetër derë, por sërish duke u shmangur përgjigjes së gazetarëve. Shpresoj ta keni ndjekur aktivitetin. Shpresoj ta keni ndjekur me plot shpresë dhe besim se gratë do të jenë pjesë e ringritjes fuqishme jo thjesht Partisë Demokratike, por të Shqipërisë.